E plot në ata kur s'mund të jetë. Besomëni për çka po ju them. Besomëni për çka ju betohem. Çdo hidërim ka një dritare të hapur. Një dritare të ndezur. Ka një ëndër që lind. Ka një dëshirë që pret të përmbushet. Ka një uri që pret të shuhet. Ka një zemër fisnike. Ka edhe një dorë të zgjatur. Ka edhe dy sy në pritje. Ka edhe një jetë që hyn në një jetë.